Në vijin të planit të rihapjes, në të do të vijojmë të të kemi tregues të qëndrueshëm sa i përket rasteve aktive ditore, numrit të dështruar në spital, apo pacientëve në terapi intensive, kemi planifikuar që prej datës 18 maj të vijojmë me një seri tjetër të lehtësimeve. Do të vijojë zhvillimi i procesit mësimor dhe provimeve të maturës shtetërore sipas udhëzimeve dhe protokolleve të miratuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Po në këtë datë planifikojmë të hapen njësitë e shërbimit, bare, restorante, vetëm për ambientet e jashtme, deri në orën 17:30 me protokolle rigoroze të sigurisë. Duke filluar nga data 18 maj, shtohen fluturimet e riadhësimit me detyrimin për vetë karantinimin në banesë. Prej datës 18 maj planifikohen të hapen në rregulla rigoroze muzet, galeri të arteve dhe sitet arkeologjike sipas protokolleve dhe udhëzimeve të miratuara. Po ashtu, nga e hëna datë 18 maj, do të lejohen stërvitjet individuale të sportistëve në ambientet e hapura. Do të vijojnë të jenë të ndaluara aktivitetet kulturore dhe sportive në ambientet e hapura dhe të mbyllura. Po kështu do të vijojë të mbetet në fuqi ndalimi i grumbullimeve për më shumë se 5 persona në ambientet publike, si dhe do të mbetet i mbyllur edhe transporti publik.